Mbledhja një ditë më parë e Këshillit Bashkiak është zhvilluar pa praninë e këshilltarëve demokratë. Pika e dytë e rendit të ditës ishte miratimi i buxhetit shtesë për vitin 2019. Për këtë arsye dhe jo vetëm, kjo mbledhje pritej të kishte si kryefjalë të saj diskutimet mbi këtë projekt vendim, që ndikon në mënyrë të drejtë për drejtë në jetën e qytetarëve dursar. Por tërheqja e djathtëve dhe fuqizimi surprizues i PS-s që i dhuroi LSI-a i kanë qetësuar ujrat e turbullta të tomajtëve, të akuzuar për abuzime fondesh me miliona euro, si dhe për blerje votash, çështje që diktuan rrugtimin e forcave politike opozitare, duke dorëzuar mandatet e deputetëve dhe duke i hapur rrugë protestave të njëpasnjëshme përpara Kuvendit të Shqipërisë. Këshilltarët e LSI-s jo vetëm që kanë marrë pjesë, por kanë surprizuar me votat pro projekt vendimeve të paraqitura nga institucioni i qeverisjes vendore. Ngritja e kartonit jeshil u kthye në një proces rutinë gjatë kësaj mbledhjeje, e cila për shkak të miratimit shtesë të buxhetit ishte e një rëndësie të veçantë. Në këtë mënyrë, interesat e qytetarëve dursak jo vetëm nuk u përfaqësuan, por u cënuan hapur. Asnjë debat nuk e ndërpreu votimin e pikave të rendit të ditës, duke i krijuar komoditet kryetarit të bashkisë Durrës, që për më tepër nuk ishte as pjesë e kësaj mbledhjeje. Në këtë rast, populli do të thoshte: i varën mëlçit, ujkut në qafë.